vini në DNA, le temi, ka një... Absolutisht, por ideja është... Një informacion para prak për turistët kresisht të huaja, por jo vetëm për gjithë turistët, për t'i vënë ata në DNA se si është zona atje, sa rrezik para qet. Shiko, në Valbon vin turist nga mbarë bota dhe vin në forma dhe mënyra të ndryshme. Disa mund të vinë me kamper, disa mund të vinë me tenda dhe nuk kanë ndoshta një kontakt me një banor të zonës ose ku diun se çfarë, me një guid lokale. Domethënë janë disa formave. Realisht për gjithë turistët që vinë e zam në hotelin e Bujtina, ne përpiqemi të informojmë, e kupton që për ato që pretendojnë për të bërë këtë shteg, që mos ta bëjnë të priu, dhe kupton, ose në të kundërt marrë një guid lokale që ti shoqëroj bashkë me pajisje, sepse realisht duan pajisje që ti të bësh këtë shteg në këtë periudhë. Po. Domethënë, kjo është ideja. Pastaj unë gjej rastin të bëj thirrjeve dhe organeve kompetente për të hapë qendrën e informacionit në Valbon, sepse realisht nuk është që është e hapur në këtë periudhë, është mjaft e domosdoshme qendra e informacionit të jetë e hapur, sepse në momentin që një qendër informacioni është e hapur, turisti normalisht shkon dhe drejtohet aty dhe minimumi pyet,